Më 29 nëntor bëhet një vit nga vrasja Diritona Ademajt, një ngjarje tragjike që tronditi gjithë opinionin publik. Pavarësisht se ka kaluar një vit nga krimi, Prokuroria Themelore në Prishtinë ende nuk ka vlitur akt akuzë ndaj tre të dyshuarve. Naim Morseli, ish bashkëshorti të viktimës, Kushtrim Kokallës dhe Granit Prapës. Kjo vonesë në procedurë ligjore ka ngritur shqetësime për efikasitetin e sistemit të drejtësisë dhe për mundësinë që drejtësia të vonohet në raste kaq të rëndësishme. Derisa të dyshuarit vazhdojnë të mbahen në burgun e sigurisë së lartë, nga prokuroria bën të ditur se lënda është ende në procedurë hetimore. Lidhur me pyetjet tuaja, Prokuroria Themelore në Prishtinë ju njofton se lënda është në procedurë hetimore në momentin që vendosim lidhur me epilogun e rastit, do të japim informacionet e nevojshme, thuhet në përgjigje e tyre. Përfondesën e ngritjes akt akuzës është deklaruar edhe avokati Musa Tamati. Damati në një deklaratë u shpreh se ka mungesë të efikasitetit në trajtimin e rasteve të tilla të ndjeshme. Vonesat e tilla nga ana organit të akt akuzës nuk mendoj se mund të bëhen për shkak të kompleksitetit të hetimeve, por më tepër për shkak të mungesës së efikasitetit në trajtimin e rasteve të tilla të ndjeshme, të cilat duhet të trajtohen me prioritet. Për tallim nga prokuroritë e vendeve të zhvilluara evropiane apo atyre në SBA, ku prokuroritë janë efikase dhe transparente, madje duke organizuar edhe konference për shtyp në intervale stade të ndryshme të procedurës, një qasje e tillë nuk është evidente në Kosovë, ka pohuar ai. Duke folur për trajtimin e rasteve të ndjeshme, avokati Damati tha se pas provimit të fajësisë, të akuzuarit mund të tënohen me mburkim të përjetshëm. Prokurorit në raste të tilla të ndjeshme ashtu si në rastin e Pajskës dhe raste të ngjashme duhet të karakterizohen nga efikasiteti, profesionalizmi por edhe transparenca. Duke mos i dëmtuar konfidencialitetin e hetimeve njëkohësisht, sancione penale për veprat e tilla të rënda penale pas provimit të fajësisë në procedurën gjyqësore mund të rezultojë tej në mburgim të përjetshëm, potencoi avokati. Ndryshe, viktima Diritona Ademajt pas vetes ka lënë dytjem, vrasja e saj kishte nxitur akimet e ashpra në shoqëri. Naim Morseli ishte figurë e njohur në Kosovë, ai për një kohë kishte punuar si këshilltar politik i kryetarit të Aliancës Kosova e Re, Pijet Pacolli. Disa orë para se të vrite e Diritona Ademajt, i dyshuari për rastin organizimit të vrasjes së gruas së tij, Naim Morseli, ishte takuar me të dyshuarin Kushtrim Kokallë, duke i thënë: "Sot duhet të kryet kjo punë", duke aluduar në vrasjen Ademajt. Sipas dosjes së prokurorisë, takimi kishte ndodhur në një qendër në Gjakov në orën 9:30. Ky takim kishte ndodhur si rrjedhje një takimi rreth një javë para natës kritike, ku Morseli kishte treguar Kokallës lidhur me problemet bashkëshortore që është duke pasur me të ndjerën. Kokalla ishte munduar të pajisjellë Morselit, duke i thënë: "Unë të zgjedh këtë punë", thuhet në dosje. Naim Morseli ka treguar të pandehurit Kushtrim për problemet e tij bashkëshortore me tani të ndjerë. Diritona Morseli, i pandehur i Kushtrimit, ka thënë: "Unë të zgjedh këtë punë", dhe ndërkohë ia marr vesh për një aksident të inskenuar, thuhet në dosjen e prokurorisë. Kështu të dyshuarit kanë inskenuar një aksident të grapitjes në i cili kishte rezultuar më pas vrasja Diritona Ademajt. Si pas vendimit të gjykatës, Kushtrim Kokallë, Naim Morseli së bashku me Granit Plavën ishin takuar në një pompë të derivateve ku Plava e kishte treguar të dyshuarve se merret me gjithçka. Pas këtij takimi, Naim Morseli kishte kërkuar numrin e telefonit të Granit Plavës nga Kushtrim Kokallë, i cili ia kishte dhënë numrin. Sipas dosjes, Morseli kishte thënë Kokallës se do të angazhojë një takim me Dorasin, që në këtë rast sipas prokurorisë dyshohet të jetë Granit Plava. Sipas kërkesës për caktimin e masës së paraburgimit, Naim Morseli me qëllim që të privohet nga jeta bashkëshortën e tij. Sipas kërkesës për caktimin e masës së paraburgimit, Naim Morseli me qëllim që të privohet nga jeta bashkëshortën e tij është marrë vesh me të pandehurin Granit Plava për të kryer këtë akt makabër. Sipas dosjes, Naim Morseli kishte siguruar armën dhe kishte pajisur me armë Dorasin dhe kanë skenuar një grapit të skenimit i cili kishte ndodhur të mëkurën e 29 nëntorit të këtij viti, rreth orës 20:25 në rrugën Tali Palçiçi. Sipas dosjes, derisa Naim Morseli me bashkëshortën dhe dy fëmijët ishin në makinën e tyre, pa pritmas del para veturës, i dyshuari Granit Plava me maskë në kokë dhe revolver në dorë.
ku si pas marveshjes për aprake, pandehorin a i mushteli me famika dhe nga vetur dhe shërguar nga vendin gjarje skinse për të ikur, dërsa në vetur kam betu tani ndjera lirito në mushteli. Ajo nuk ishtë arritur të dalë nga vetura pasi të shohët ishtë të qëlluar në pjesën e qafës mi e plonë të gëmbetur e vtekur në vënd. Krejt Queen's Canin si pas plosja se prokuroris ishte bërë pasin premtimi në shumë prej 30.000 euro shë Morseli ishte bërë plavës për kryerin e këti veprimi. Si pas plosja së Teresa Naim Morseli me bashkëshorten dhe dy fëmija të ishë në makinën e tyre, pa prit mas del para veturës i dyshuar i grendit plava me mask në kokë dhe repole në dorë, ku si pas marveshjes para prake i pandehurin e i Morseli me fëmijet, ka dalë nga veturë dhe është largur nga bendin qarjes. Tyri dona nuk ishtë arritur të dalë nga veturë, pas e të shohet se shëlluar në pjesën e i shafës mi e plumbë. Dita i Morseli rëndon vepra penale vrasje së rëndë në bashkë kryerje, kurse për pjapë rëndon vepra penale vrasje rëndë në mbajtje pa leje, ndërse për kushtrim ku ka dhënë marveshje për të kryer veprën penale të vrasje së rëndë.